Shqime, mos me konë shtë. Po si e njëri mirë. Po me qatë gjest e këzonit, më ka hinë njërë. Kuku! Qa ka thuj këtu? O, vlo, nëse pas nga kuptu pytjen. Me qatë gjest... A i pas ka thonë? Mu nuk du me nejtë në të hishë. Pas mos të më thot, unë nuk i du njës të dhonqëm. Unë në su me njës të tjepë në dashmi. Me ata të dhonqëm e të i thiri vetë në dashmi me rejnë e kanë, në leta rejnë. Nuk rrij me ta unë. Me njës dhëtë një një mësu. Amo që si s'kejnë, është me mbo mu një moshku, është si me koni dejkën për mu, që është lepën. Nuk mu i mu me nejtë më sërta, se ma është një qatë pres janë dvejti mu në krymat. Unë e sëtë krymë shu, më shku i kemen një mu me i kap të eshat një palu, me hecë. Kënë nuk më lojnë me dojnë. Ja, dhe një që është lojnë. Se nuk i du që ta tipa nga dvejtit, nuk i du. Edhe thëtë mirë t'i thash, thash, me bërti thash, nuk i kohi jasë një moshkët. Thash, jena hi këto, për një arsye, nuk jena hi mu kapë me një një tjetër. Edhe dhe bëjë. E kupton t'i e t'i e rritre mesajë, saj që edhe më një vakje ke mesajë të rejnë. E ta. Për qa? E kupton? Më folë më dje. Nuk kam njerëva mu me qodra ose me kërkëm. Mos, në që si njerëva. Gjoti, mos. Ure, thash, di qa ti kesh kjo la. Unë di them filan, i fistejku, dore, bej, gotuj, se dhe jemi lakë, bej, këshu, bej, këshu. Ose a jemi ullë, në gjithë tu, jo mos rriti afe se duket keq. O, jo, be, du t'mi kuptu nonat, qa egzagerojnë. Se mom jem, me t'pomën a i djoll, i rritë senet pa u konë senet. Mi familje, dako, me gjithë respektin që kam mund personalisht për familjen tate, kuton, unë besoj se... Po mos unë i keq? Jo, mi jo, dako, jo se nije mund nga mesajë që sot i vlaj, nije mund nga lafë që do më thëjnë mund ma mrapa këtu, si që më thëjnë mrapa. Po së të thëjnë sen, se s'ko sen. Po pra, ure, në thaki mund, ndërgje e tate, je pasër me këte. Ma se duan të të gasmojnë edhe për Gasile, duan të shkojnë që të zjeni ju të dyrë. Ose që të tabe debat. Thojë, bam. Ata e dinë, po të abim për Kasilë. Po, bërë. Qa? Po kjo... Në e lujë vudallën, të në e di që e një të bëmë. Kjo këtë plasin bëmë, bunë në parë tre prajme që i tharë dizës, po të kam përqim për e në gjithë në gjithë në këshu. Mu, së ma, në në... Po, minë e minë. Së ma ninë. Edhe më thonë dhe më po ti, ta i... Fjete kjo duhet të marrë i pjesë në bate, lasë, po rritë e kjo kotë. Po normal e mu. Gjithë e burë, e vetëm kjo, gjithë. A shu do rritë kjo? Mira, kjo... Kjo tjetër a i e rritë kjo? Kjo farë. As ndes, as mërë as jetë. Nuk kanë delet, janë lakë. Qa i e ti ke bidu, si busë qesh kjo, këtë se kuptonë. Kosh? Ti, a qa i e ti... A, meri mange vogële. Meri mange madhe vinë shpi. Mu keshët kështë...